بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيقول الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم Hamdi, falenderimi, lavdi i takojnë Allahu Gjellëshanhu. Selamet për shëndetjet tona, ja dërgojmë pengamberit ton Muhammedit Alehi Salatu Veselam, familjes pengamberit, shokve të pengamberit, dhe gjithë besimtarve deri në ditën e kiametit. E lutemi Allahu Gjellëshanhu, të na udhëzon, të na drejton ka punë të mira, e të na largon prej punëve të këqija. Të nderuar vëllezër besimtar, sonde është nata e 27 e muajit Rexhep. Pra në këtë natë ka ndodhur një ndodhi pejgamberit ton alaihi salatu vesselam e cila është Isra'ja dhe Mi'raxhi. Kjo mrekulli që i ka ndodhur pejgamberit ton alaihi salatu vesselam, prandaj në vitin e 10 të pejgamberlikut, në natën e 27 të muajit Rexhep, natë e cila është sonde, pejgamberi ton alaihi salatu vesselam i ndodhën kjo ngjarje e rëndësishme, e cila është Isra'ja dhe Mi'raxhi, që do të thotë udhëtimi i pejgamberit ton alaihi salatu vesselam prej Mesxhidit Haramit, Kabes, në Mesxhidin Aqsa, Jerusalem, dhe ngritja e tij prej Mesxhidit Aqsa për në hapësirat qellore. Na këtu sot do të mundohemi që të nxjerrmi disa mësime nga Isra'ja dhe Mi'raxhi i pejgamberit ton alaihi salatu vesselam. Çka mund të nxjerret, çka mund të mësohet nga kjo ndodhi që i ndodhi pejgamberit alaihi salatu vesselam? Në disa pika të shkurta, mësimi i parë që mund të nxjerret nga kjo ndodhi e Isra's dhe Mi'raxhit pejgamberit ton alaihi salatu vesselam është se pas vështërsisë vjen lehtësimi. Viti në të cilin pejgamberi alaihi salatu vesselam e bën Isra'n dhe Mi'raxhin, ai vit ka qenë viti dëshpërimit për pejgamberin ton alaihi salatu vesselam. Pse në atë vit pejgamberi i humbi dimbrojtësit e tij, atë vit i vdiq bashkëshortja e tij Hatixha, edhe po në të njëjtin vit
vdiç edhe mbrojtësi i ti, pengamberit ton, alihi salatu e selam, Ebu Talibi. Prandaj ki vit quhet Amul Huzni, viti i dëshpërimit. Bash në këtë vit, pengamberi alihi salatu e selam, pasi i humbi, dim brojtësit e ti, bashkëshorten e ti Hatixhen, dhe agjen e ti Ebu Talibin, në të njëjtin vit, pengamberi juan alihi salatu e selam, shkon edhe në Taif, atje ku dëshirante të bënë thirrje popullit të Taifit. Mirë po, siç e dini, ai popull Taif nuk e priti pengamberin ton alaihi salatu wassalam. Lenëse nuk e pritën, por ato e refuzun thirrjen e pengamberit alaihi salatu wassalam, e ofendun, edhe fizikisht e kanë dëmtu. Sa që banorët e Taifit nuk e pritën pengamberin alaihi salatu wassalam, por për kundrazi, ato e ofendun, ato fillun të shajnë, edhe fizikisht e kanë dëmtu, sa që gjaku i ka rrith në trupin e ti. E gjuajtën edhe me gurë. Kur pengamberi alaihi salatu e selam u kthi nga Taifi, edhe u ndal në një kopsht, Allahu Gjellëshanhu ja dërgoj me lekun për gjegjes për malet, edhe i thot, o i dërguar i Allahut, Allahu më ka dërgu, nëse don, banorët e Taifit do t'u përmbisim, këtë kodrën do t'u përmbisim, do t'i zhdukim të gjithë. Mirë po pengamberi jon alaihi salatu e selam, tha, jo, unë nuk e du atë, po unë i lutem Allahu Gjellëshanhu që nga pasardhësit e banorve të Taifit të kijet njërës të cilët dhe të besojnë Allahu Gjellëshanhu. Ki ka qonë pengamberi juan alaihi salatu e selam, i cili ka jetu për të mirën e njërzimit, i është lutur Allahu Gjellëshanhu që banorët e Taifit ta pranojnë besimin, ta pranojnë islamin, fejen islame. E sot banorët e Taifit janë 100% musliman. Prandaj vlezër të dashur, kur ndodhi Isra'i dhe Miraxhi, mas gjitha këtire vujtjeve që ka vuajtur pengamberi alaihi salatu e selam, mas vdekjes së dim brojtësve të ti, bashkëshortes dhe Ebu Talibit, dhe mas kthimit të ti prej Taifi i dëshpruar, Allahu Gjellëshanhu e thirën pengamberin alaihi salatu e selam, që ai të ngjitet për në qiellna. Pra, kuptohet se pas vështërsive vjen lehtësimi. Allahu Gjellëshanhu Kur'an thot, inne ba'del usri yusra, me vërtet mas vështërsis vjen lehtësimi. Edhe Isra'ja, edhe Miraxhi pengamberit ton alaihi salatu e selam, erdh mas vështërsive, mas vujtjeve që ka vujt pengamberi jon alaihi salatu e selam. Pra kjo një mësim që mund të nxjerret nga Isra'ja e Miraxhi pengamberit ton alaihi salatu e selam, se pas vështërsive vjen lehtësimi. Inshallah edhe për këtë popullin tanë musliman, pas gjitha këtine vështërsive, vjen lehtësimi inshallah. Allahu na garanton Kur'an, se pas vështërsive vjen lehtësimi.
Kjo mësimi i parë që mund të nxjerrim nga Isra'ja dhe Miraxhi i pejgamberit tonë alayhi salatu vesselam. Mësimi i dytë që mund të nxjerret nga kjo ndodhi, nga kjo ngjarje që i ndodhi pejgamberit tonë alayhi salatu vesselam është kur pejgamberi mbrini në Mesxhidi Aksan. Uthtimi ka qenë natën, kur hiri pejgamberi alayhi salatu vesselam në Mesxhidi Aksan. Ati u befasu, se xhamia ishte plot me njerëz, të cilët e pritnin pejgamberin ton alayhi salatu vesselam. Kush ishin ato njerëz që kishin ardhur që t'i shprehin mirëse ardhje pejgamberit alayhi salatu vesselam? Ato ishin pejgamberët e Allahut. Pra, a keni pak si tubim më të madh gjatë historisë? Ki ka qenë tubimi më i madh gjatë historisë të njerëzimit? Kur pejgamberi alayhi salatu vesselam mrini në Mesxhid Aksa, xhamia ishte plot e mbushur. Ati ishin gjithë pejgamberët e Allahut, të dërguarit e Allahut, prej ka Ademi alayhi salam, njeriu i parë, deri te Isa alayhi salam. Të gjithë e pritnin pejgamberin ton alayhi salatu vesselam. Çfarë ishte kjo pritje? Pse gjithë pejgamberët e Allahut e presin Muhammedin alayhi salatu vesselam? Në atë tubim, në atë xhami, pejgamberët e Allahut kuptonja kush ka qenë pejgamberi jon Muhammedi alayhi salatu vesselam, edhe kush janë umeti Muhammedit. Gjithë pejgamberët e Allahut në atë tubim, pejgamberit tonja dorzuan flamurin e udhëheqjes së njerëzimit. Edhe i than, o Muhammed, ti edhe umeti jot jeni përgjegjës për njerëzimin. Muhammedit alayhi salatu vesselam, pejgamberi i fundit, i cili të cilin e ka dërguar Allahu xhelleshanhu. Gjithë pejgamberët në tubim ja dorzuan flamurin e udhëheqjes. Edhe i than, ti Muhammed dhe umeti jot jeni përgjegjës për mbar njerëzimin, se pas Muhammedit nuk ka më tjetër pejgamber. Pra, o vëllezër, çfarë përgjegjësie kemi na si umeti Muhammedit alayhi salatu vesselam? Na jemi përgjegjës për njerëzimin. Allahu xhelleshanhu ditën e gjykimit do të na marrë në pyetje. Na do të jemi dëshmitar për gjithë njerëzimin. A e kupton çfarë tubimi? A e kupton çfarë mësimi mund të nxjerrim nga Isra'ja edhe Miraxhi i pejgamberit ton alayhi salatu vesselam? Në xhami, në Mesxhid Aksa, pejgamberi alayhi salatu vesselam ka falur direkt namaz me gjithë pejgamberët. Kush ishte udhëheqësi i pejgamberëve në atë namaz? Kush? Të gjithë pejgamberët që mbo gati që të falin direkt namaz, kush do të dal imam? Kush është ai i cili do të dal imam? Ati janë të gjithë pejgamberët, prej Hazreti Ademin deri te Hazreti Isa. Ka qenë Musa, ka qenë Ibrahimi, i cili quhet baba i pejgamberëve. Kush do të dal imam? Gjibrili alayhi salam i thot pejgamberit ton alayhi salatu vesselam, të qaddem o Muhammed. O Muhammed, ti dil imam. A shef kush është pejgamberi jon? Imami, udhëheqësi i gjithë pejgamberëve. Edhe pse Imrani ka ardhur me trup,
ai është udhëheqësi i gjithë pejgamberëve. A e kuptove, o vëlla? A e kuptove çfarë rëndësie kije ti si umeti Muhammedit alayhi salatu wassalam? A e kupton çfarë përgjegjësie të madhe kije ti? Prandaj Allahu në Kur'an na thot kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mend vërtet jeni ju umeti Muhammedit jeni populli më i dobishëm i ardhët në sipërfaqen e tokës për të mirën e njerëzimit. Na jemi përgjegjës për njerëzimin. Ashtu si që është pejgamberi jonë alayhi salatu wa salam përgjegjës për na, edhe na jemi përgjegjës për mbar njerëzimin. Mësimi i tretë që mund të nxjerrët nga Isra'ja edhe Miraxhi i pejgamberit ton alayhi salatu wa salam është kur pejgamberi u ngjit në hapësirat qiellore. Kur pejgamberi alayhi salatu wa salam e kaloi edhe Sidrej Munte Han, pjerdën e fundit, gjë të cilën nuk e ka kalu asnjë nga krijesat e Allahut xhelleshanu, përveç pejgamberi jon alayhi salatu wa salam. Në atë takim, në atë bisedë, pejgamberi me Allahun xhelleshanu, Allahu na obligoi edhe me 5 kohë namaz ditor. Dëgjoni rëndësinë e këtij adhurimi, rëndësinë e namazit. Çdo obligim që Allahu na ka obliguar, Gjibrili ka erdhë në tokë. Kur u bo fars namazi, Allahu Gjëllëshan hu e thirën pengamberin në qilna. Pse? Qfar obligimi është ki? O vlezër, namazi është dhurat për ummetin e Muhammedit alayhi salatu wa salam, të cilit ju dhuru në natën e Isra's dhe Miraxhit. A e din qka është ki namazi që Allahu Gjëllëshanhu, kur na obligoj me namaz, e thirën pengamberin të ngjitet lartë në qilna. A e din qka është namazi? Bisedet me Allahu Gjëllëshanhu. Kur ti thuën namaz Allahu Ekber, ti je lidh drejt për së drejti me Allahun Gjëllëshan. Edhe ajo biseda që pengamberi juën alayhi salatu e selam ka bo me Zotin, me Allahun, na e kemi namaz. Në nejt me namaz kur thami, Et-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu as-salamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh as-salamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A ditë çka është kjo? Kjo biseda e pejgamberit ton alayhi salatu wa salam me Allahun. E ti kur falesh o vllah musliman, kur rrinë në të shëhut, në të hijat, ti bisedon me Allahun Gjëllëshanu. A shë vlerën e namazit? A duhet të lihet namazit? Bisedet me Allahun Gjëllëshanu. Lidhesh drejt për drejt me Allahun. Prandaj me dhurat prej Allahut, nga kimi raq i pengamberit ton alayhi salatu e selam e kemi namazin. Muslimanit dhëtë krenohet për ketë. Kjo nuk është dënim për muslimanin, po kjo është dhurat, dhënti e madhe Allahut për muslimanin. Andaj fale namazin, mos e lepa e fale. Lidhja e jote me Allahun është namazin. Kur ti hin namaz, je lidh drejt për së drejti me Allahun Gjëllëshanu.
Mësimi i katër që mund të nxjerrim nga Isra'ja dhe miraxhi i pejgamberit ton alayhi salatu vesselam është se pejgamberi ka takuar pejgamberët e tjerë. Një nga pejgamberët të cilët e ka takuar është Ibrahimi alayhi salam. Kur pejgamberi juon u takoi me Ibrahimin, a i tha, o Muhammed, dërgoj selam umetit tantë, ndigjohet tash, ketë selam që të vjen prej Ibrahimit alayhi salam, prej Hazreti Ibrahimit. Tha, o Muhammed, dërgoj selam umetit tantë, edhe thuj, se toka e gjennetit ashtë tokë pjellore, me ujë të pishëm, kurse të mbjellurat, për të mbjell në tokën e gjennetit, kush janë fara e cila mbjellet për gjennet, dëgjoj këtë mesazh nga Ibrahimi alayhi salam vjen. Umetit tant, bani selam nga unë umetit tant, se toka e gjenetit o tokë pjellore, me ujë të pishëm, të mbjellurat në gjenet janë, subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilahe illallahu, wallahu ekber. Ma e menket, për sërite, sa herë që të ndeket, nëse donë të mbjellish diçka në gjennet, thuj, si të kam su Ibrahimi alayhi salam, mere këtë porosi të Ibrahimit, edhe përsëri të gjithman, subhanallahi, i lartësuar është Allahu, walhamdulillahi, falenderimet i takojnë vetëm Allahut, wala ilahe illa Allahu, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, wallahu ekber, zoti është më i madhi. Thuaj këtë, ma e men, regjistroje, në krijen tënde, shtijen mendjen tënde, mësoje gjuhën tënde me këtë, rregullisht ta përdorish. Edhe kjo një mësim i nxjerrur nga Isra'ja dhe miraxhi i pejgamberit ton alayhi salatu vesselam. Mësimi tjetër që mund të nxjerret nga Isra'ja edhe miraxhi i pejgamberit ton alayhi salatu vesselam është se Isra'ja edhe miraxhi ishte edhe një sprovë, sprovë për jo besimtarët në vazhdimësin e mos besimit të tyre, kurse për besimtarët në vërtetësin dhe shtimin e besimit të tyre. Pejgamberi jon alayhi salatu wassalam, pasi u kthye prej miraxhit, të nesërmen të parin të cilin e lajmëroi për këtë ndodhi, pejgamberi alayhi salatu wassalam, Ebu Gjehlin, armikun nëmër një të fesë islame, armikun nëmër një i pengamberit ton alayhi salatu e selam, të parit të cilit i tregoj Ebu Gjehlit, aj kur e ndigjoj këtë prej pengamberit, prej Muhammedit alayhi salatu e selam, edhe i tha, a pret këtu tim leth njerëzit, a do thush edhe njerëzve kështu si më tha e mu, Pejgamberi alayhi salatu wa salam tha mlidhi, do t'ju tregoj këtë çka tregova ti, se pram kam qenë në mesxhidi Aksa, udhtim të cilin arabët e kalonin me djeve 2 muaj ditë, 1 muaj shkosh, 1 muaj kthim prap. Pejgamberi alayhi salatu wa salam i thotë Ebu Gjehlit se un kam qenë në mes gjithi aksa, nuk i tregoj për në gjithjen e ti në qilëna. Si Isra'ja dhe miraxhi ashtë edhe një sfidë
për shkencën dhe qytetrimin, se njeriu i parë i cili ka depërtu gjitha ato hapësira qellore për një natë, brenda natës, kurse njerëzimit, shkencës, qytetrimit, i duhen vite të tëra që të ngjitet në planetin më të afër. Kjo edhe një sfidë për shkencën dhe qytetrimin njerëzor. Ebu Gjehli tha, a dhe t'i thush që këta fjalë nëse unë i mledhi njerëzit? Tha, po, dhe t'i them. Aj me shpejtësi shkoj edhe i mbludh njerëzit edhe tha, o njerëzini, ndigjoni se çka thot Muhamedi, se aj ka qenë pram në mes qitja kësa në Jerusalem, udhtim që ata e banin dimuj dit. Kur u të bun njerëzit, tha, ha Muhammed, tregove dhe njerëzve, pejgamberi alaihi salatu ve selamu tregoj për udhtimin e ti të Isras dhe Mirajit, ata të doptit në besim, me një herë dulën nga feja. Disa të tjerë fillon të shkullin flokët, të tjerët fillon të bin kokës, kryes me grushta, çka thot kë njëri. Shkun edhe i tregun, prandaj kjo ishte spruov për jo besimtarët, në vazhdimin e ti e tire në mosbesim. Kur shkun edhe i tregun Ebu Bekrit, edhe i than, o Ebu Bekër, a ke ndigju që ka thot ai shoku it Muhammedi? Tha, jo, nuk kam ndigju. I than, a i thot, se mbram ka uthtu, ka qanë në mes gjithja kësa. Ebu Bekri tha, nëse aje ka thon, unë i besoj. Se me vërte ka qenë. On tha i besoj edhe gjëra matë mdoja ati, se ati vjen lajmi prej Allahut, prej qilnave. Prej ati momenti, Ebu Bekri u quajt es-Siddiq, njeriu që ja vërteton të pejgamberit ton, alaihi salatu e selam, çdo gjë, i vërteti, a i drejti. Prandaj vlezër të dashur, Isra'ja edhe Miraxhi është ndodhi e madhe pejgamberit ton alaihi salatu vesselam, e cila mund të kuptohet me anë të imanit, besimit. Prandaj sonde është nata e 27 e muajit Rexhep, është nata e Isra's dhe Miraxhit. Çka duhet bërë? Nuk është që të një fest, është një natë që duhet të përkujtojmë, është një natë që duhet të nxjerrim mësime nga kjo, të mësojmë nga ngjarjet, ndodhitë e pejgamberit ton alaihi salatu vesselam. Është nata ku Allahu na ka obligu me namaz, na e ka bo farz namazin, andajnë këtë natë fal namaz, lutju Allahu gjëlleshanhu, mësoj fëmijët tu disa punë të hajrit. Kështu duhet kalohet kjo natë. Nuk është fest, na kemi vetëm di festa, po janë natë të cilat duhet përkujtohen. Ndodhit mëdha që i ka ndodh pejgamberit ton alaihi salatu ve selam, edhe natë duhet t'i përkujtojmë. Pra sonde, natë e madhe, natë e 27 e muajit Rexhep, udhtimi i pejgamberit ton alaihi salatu vesselam, Isra'ja dhe Miraxhi, udhtimi i tij prej qabes deri në mesxhidi Aqsa dhe ngjitja e tij në hapësirat qellore. I lutemi Allahu xhalleshanhu që nga kjo ndodhje pejgamberit të mësohemi, se kjo ndodhje erdhi pejgamberit mas shumë vështërsive. Edhe kupton një vlezër të dashur se me të vërtet pas vështërsive vjen lehtësimi. Kjo ndodhi edhe ishte një simpati e madhe Allahut për pejgamberin, që ti tregone pejgamberit se Allahu sa e do të dërguarin e ti, prandaj edhe eftoj që të ngjitet në të përnë qiella. I lutemi Allahut na e pëmiran këtë botë dhe na hiret, dhe të nashpëton prej zjarit të xhehenemit. Velhamdulillahi rabbil alemin.